Mirë më ngjesin njerëzë dhe mirë se vini në kanalin ton. Shpër... Jëmë të bu një vlog bim. Për të vlogë. Njerëzë. Që këtë qëto. E ka sot ditë lindjen. Edhe i ka bu 21 vjetë. Po kësaj herë ditë lindja i ka qëllu në karantin njerëzë. Edhe piqe. So ka i rrije të heqë. So ka din shka me bu. E këmë vendos njerëzë në sot me bu një vlog me disa lojat ndryshme. Na ashta i duke një mëzës pak ma interesant ditë asode. Që për duke t'ideja? Edhe njerëzë, dhe shka do me jë thonë edhe s'kjo shka në siderat për një mëzën masë s'pata shka me bu. Vib, sot të nditën mune shme zgjell shka dusho në bëj. Ja bashka dushë. Për një me e kisë rëzisht. Njerës, kjo mu në thotë më më thonë që të manikove. Bëma qëta, bëma qëta, bëma qëta, bëma qëta. Sot paska TikTok-a! Njerës, dhe ka të manë mështime bo një TikTok që s'ko mi po kur. Po kimi po sotë. Njerës, dhe të geni një që të ashtë të shak dushë. Po jo mërë i ka jo shumë palidhja. Po qërë e se one me të bëjtë. Përshëndetje njerëz, mirë se vini në kanalin tonë. Ne jemi Couple Runner, shpresojmë që jeni krejt mirë. Edhe sot kina me bua pet një video të re për juve. Sot, rinore. Sot, njerëz kom u konë një vlog. Që shë spjeguo ma herët, s'kom në vëjme spjeguo dhe njerë. Kjo vlog është për ditë lindjen e njomzës. Në karantin. Edhe, unë një herë jam ka edu një kafe. Edhe, njerëz, shkoj me një kafe. Mas në i du me një mullo. Ta shmu në shmu bo pa. Okej. Shkojmë do me dhanë me kafen. Për me bo. E lezim pak. Që drit. Njerëz një omë zazakonisht pin veç espresso. Okej. Zonë jush, a do një espresso në krevata po ku? Espresso në salon, të lutem. Në salon? Po, qatë ku jeshtë. Okej. Njerëz, shpoj me surprizën që një mëzë asë nuk është të e pritë. Se e pas kanë morë prejtë dhe një mëzë s'knajna. Kërvarë dhe përësia. Shqimi qëtash. Prej Dafines edhe Felixit. Një mëzë nuk e din heqë. Kështu që të shojmë reagimin e saj. Bebe! Tada! A edhe në piku i ki? Jo. Njerës, lullë aty që ju kalzova. A mos në këshërë sajna që u për gjumit. Me këto fluk, me këto këse katastrof. Ta shko me hinë më lo. Njerës, këto lullë a i kalzorot prej që shkalzova dhe maheret. Prej Forever Team Us. Prej Dafines dhe Felixit ndupe. Po, po. E tita. Kështu që faleminderit shumë. Oh, e ju dua. Mua, faleminderit. Hej, shumë faleminderit. Kallzoj vepër dhe Lula. E tita që s'kot tjetër kush kush më mjep Lule përveç motra jeme tre njerëka. Wow, sa t'mira. Njerës shumë mirë që e pas në njësë qitë video. Se që pas kem posë dhe surpriza tjera. Qërë njerës sot bukra. Roses. Njerëz me do që rria për një omëzën për ditë lindje. Se sa shkaj rria të heq. A do pëse e kënë ndrejsh pa me që ato lulle. Po, që të... Bebe, e kom një surprise për ti. Po, do që rria. Merry Bib. Thanks. Bofshin mirë. Kofje më kaftovë. Kofje të kaftovë, a përda në dhe një? A njerës, që pojmë dhe me një kafe, që me bu? Njerës, e kina pi kafen, edhe kina përësit buk, ta është jem ka duone me him më lo, dhe e sa të vjen buka, jem ka baj një mask për fluk, se ty qysh mu kam tjerë fluk shumë pisi ku mbut barda, edhe one përdore qëto, ta është shumë i mirë, e kumplet qëto.
kum blej në Tos për këto Zvicër. Sa për dorë para 5000 euro? Po, para 5000 euro flok, se më ka argju me nëzët zotit edhe pak dur. Keshe t'i zbut flok shumë, edhe t'i është qenë. Edhe, s'ti, i mirë është vala, po. S'ku disha me thonë, ka t'i li farë loje të flokve, që shtoni gjithë shka për dorë, shka shë e për dorë. E që kjo e mirë, t'ku e në fundi që e ku më për dorë. Vishë për me zbut është? Po, që kjo, po. Për me zbut e për me i bo se nga të shqynja. Edhe që shto njerës ta shprej se mdere sa flok të mija, se dhe djenate një kumë qitë një farvoj për mu mu zbut, se për një me qëto, shumë mu kanë tjera, mu kanë bo si spëdimi ja spiku shumë si prishta, e që ta. Pra njerës për këti vlogi keni mu një mësu edhe një maskë të rejnë e zi e pëlqen. Qëto? Mas ne vazhdojmë i loj flok me që qampan ekstra mora me ju kalzu. Për që i ka bu njërës të bordha. E përdore qëto, nuk bën me përdore qatë shpesh normal, e di që zbën se kishë t'i prish flok, a ma në kur probleme s'kun pos gjithë vish me qëto i loj isha dhe ratëherë kër i kun pos flok të bordha dhe qëta zhvish me qëto i loj. I loj. Qështo, shihemi mas ne të buka dhe mas të plona. Njërës një mëzë qëtar sa vë loj. Buka ka ardhë. Dënerë normal është i jemi, veç ja ka njës. Kjo është e njëmëzës, ka pas qef pizza. Do me gazu për pizza kemo? Hajde. Edhe tashti shkon e merë vëtje qërë një pizza. Kjo pizza me doner mish. Me mish doner e njërës. Që shërku e mirë dhe si në ka mujnë me dalë jashtë. Kolla, më zëj. A kime folë të nëjësë në dejti marë? Shka pëdan me pi, a? Me pi edhe kse jëmë ka du. Qka pëtën? Djekstin. Hajde, shkojmë njerës. Kjo morëm pak me vete që të... Se e gëta me pi? Coca-Cola. Zero, a? Po, s'ka tjera. E që të zero, po. Njerës në pjenu se se s'mu me pejti që shë morëm. Hajde, s'mu përi? Ja. Pra njerëz i mi këthuja pet të vlogi. Kena hongër buk. Kena hongër buk, kena ngi. Qëta është një mëza është ka buhet në gati se ko me dollë. Me dollë. Vish përbam qef më lita. Vish përga qef më li njerëz pak për qef se për me dollë zgo të zojt. Bepëm vjen keq që të karotit lindja kësë e re kështo. Shka lini. Shka i të buhet qëtash? Jem ka e prejqë. Ka dhe e first deal i ban? I prej që e pikin e në gjyst për më mujt me në gjitë kështë. Për më mujt me në gjitë në gjyst në gjyst cynit. Pra njerëz një mëza ka kry grimin. Për që e syzë atë se dillë e madhë. Dillë e madhë i jashtë. Mirë po ke rimër bë? Mirë po, bish hakë pak. Very beautiful. Thanks. Njerëz e nga ka dojnë me ujnë një lojnë TikTok e kom po. Edhe më ka përgjy shumë. Qëpore? Qëta është të halë të bjë? Qëta? Do më thonë me morë kamjerën me qita të, a? Nara kamjerën e qesim atë. Oke, njerës shi... Qëta është me vo? Aaaa, ajo kështu? Po. Oke, po dalim jashtë me bo që t'lojë. Usht! Njerës, u këthi mene, qëto se jashtë më doke për shetë. Pita vëllines, a nuk po funksionën mirë. Ata hekin për një e shetë. Po, a?
kjo ka nivel kushë. Po normal që nivel të është. Buaj arrolla, goti, hai. Goti arrolla. Kështu është me hi. Hajde një arrolla. Ai, ku vej, që zërna? Që për thejnë s'pe kuptoj. Po ti s'po mlen ti shumë shpejt je ka asti. Kjo për shpejta? Po kjo për shpejta është, po ti pak... Shit. Ani unë e shëfulla. Me qa përshen? Ku ka kon probleme që ka shita? Jo, po ti, ti s'de me lut. E njerës, pëshen e rezultatin. Unë e fitova. Hej, Bib. Ha. Po unë e këm pas me bo atin, shka të dënë ti. Ta shka dhe pse ki u pape dhe në dhëna me fshi. Po fshi e së. Po fshi e. Vetma qite, që ti din kry. Pra njerës, dojnë e pare këm fitova në. A po vazhdo, a bojmë beer pong? Beer pong? Po. E li po fitona? Po. Hajde. E kina dhe të sama? Ndoke që po. Po luj me dhe beer pong. Njerës dhe me thonë në hupa beer pong. E ka një denim për mu, po unë e sot që ku të zoj me bohe, me thasha du dhe zdu denim. E fort ka që kjo? Njerës rinorim ka bo dhurata për dit lindje tem, para si me shku në Kosovë, se thaj ke ma mirë t'i blej këtu. Po mas ne ato dhurata ke ndyqysh si të mëdhaja, së më isha me marrë me vetë, se unë e ku menu që ka më mëra dit lindja në Kosovë. E për që ata i kum qelë mas nej, para si më njës një ditë për para, i kum qelë mas nej dhuratat këto, edhe shqyrë që i kum qelë. Kum pas më apollë një surprizë atje në Kosovë, po... Që qëntë ma ka ble, që kjo e ishe më dhe sa një shpi më në shmashti që tu, shumë e më dhe. Një sanë ja kum ble, që... Te për gjithë ka posë që e më ble. Për e toni ja ka të që të sëri. Oshtë jënë dishka që... Jënë dishka që i kumë lypë pisi jënë dollë. Jënë i për patika, pisi jënë dollë, i kumë lypë. Mas nej, për dit lindje, rinorim i ka ble që të patika që që soj i kumë lypë. Jënë qëto? Njerës, për në ma i fundit numër o konë të qëto e mështë e janë? I fundit numër o konë qëto o patika. Në që i kumë qelë para si më njësë në Kosovë, se kritë kuani për veshë. E, une e kom që t'ke që kur t'i blej një par patika, veç me që ato hete edhe mos se heke. Njerës të dija kene edhe ju, veç une kom një t'ke që ku t'boj surprise, nuk më pritë të me e dalëzun. Para menoni, une që ma bëm mu surprise mu më pritët. Me nëzët zotët të mpritet, a më mpritet. A kë, a për qëllë qëtash, a për qëllë qëtash, a për qëllë qëtash. A, këqërni, ta është që ta që e kom qëtu ndorë, a për shini, ma ka bo mami me babin bashkë dhorat, edhe që ta qëtu, o shumë cute për të një t'ju kalëzaj. Që kjo qëta? Ma ka bo vlovjem dhorat, shumë cute. Edhe ta është jo në këto nuk i heke kërmo. Njerë së fëtim shumë me bo, këtë po në shpëtë. Se më bas dit ma herët bile e këshëm, bile e këshëm përësitën. Asë nëse gjena di që kena me hinë karantinë dhe te. Njerë së shumë u kanë interesant që kjo e jena njës me të parën korekt për në Kosovë. Kërë se mu më nini në video kërë këmë bu Kosovë vlog që këmë po së kena me hinë asë karantinë, asë kërë gjahesh, edhe në faktë të kishë që ashtu kanë që adet, amo. Ma vonë ka në këshomi e kina marrë vesh që Zvicra është të folë për qëto tema, janë ka dojnë me bo një list për që ato shtete që do të me hinë karantin kër të këthejmë për pëshimeve, e Kosova u konë list. Edhe tashti kjo u konë e keqe që na masne e kina marrë vesh, edhe si që shedini i nashku direkt në Vlorë masne, edhe
e kanë bu mas nej taman official që me gjashtin korrek kush kthehet piq atëherë do të më hidh 10 ditë karantinë. E na për që ata jena duhet 10 ditë ma për para mu këthy për pushimit në Kosovë që kem. Normal, kena pos dhe në 26 me nej. Kena pos dhe në 26 me nej, ta është këtu në shpejt, katastrofë. Edhe që shtë njës? E di isha ku mdo është me bu, TikTok-a! TikTok-a? Që s'na keni TikTok, bënë në follow në TikTok, që s'na keni në Instagram, në bënë në... Në bënë... Follow në Instagram. Edhe faleminderit për 50,000 subscriber. Sot për ditëlindjen time 50,000 subscriber. Thank you. Njerëz tash po bëjmë një TikTok, ajo që është kështu slow motion. Hajde. Ju do valide. Pastaj se kapoç se. Pa më kapoç. A ta bën çto kesh? Kështë të e mukë shtë e kam cilë mësë një në punë e kadole. Hajde. Hajde. Hajde dhe të sekundaj. Qishë më cilë? Ama kështë të vjen më cilë, adhe kështë. Petë. Njerës më kanë orë parës edhe do dhërata. Donuts from Fiona and Kastra. Edhe qëto dorës. A përshinë edhe qëto. Ma kanë bo dhërata, fali mi djejtë shumë. Njerës që shëpohat pra një mëzik kanë orë dhe dhërata. Do donuts për mja unë velzu dhe tindje. Aja e din që fort mi kone asan e të omle. Edhe na kanol kamera se e na kanë të bo TikTok-a. Edhe kena vrejt shumë von. Edhe ta shë kena lom pat më mushe për që ata u bo pak tërë. Na të bo TikTok-a, bateri kamera. Po, na të bo TikTok-a atë jo slow motion, kështu jo kështu, ato na shkajt mësne. Shpresojmë që ju ka pëlqy kjo video edhe pëse nashtë të skadol që është interesant se kejt ku anë banes, kemi posë edhe shumë jetë, shka me bo e sajme. Shumë po, bajat. Po apet, jam mënu me bo dhe shka. Mi ka lu këtë ditë. Hej, sot më ka tuk pëllit dita shumë e gatë të bo vlog. Qështu se di shumë interesant. Shumë e gatë më ka tuk sot. Edhe edhe që jena që bëllë vondi që shumë interesant. Njerë se gjithë mund vazhdojmë me dy shotata në fund videos. Edhe shotot i por shkon për Adenisa Corrado Jashari e pas ka emri. Faleminderit shumë për komentin tonë. Faleminderit shumë për komentin tonë. Edhe shotot i dy shkon për Fatjan Saliu. Faleminderit shumë për komentin tonë. Edhe për kërrejt ato komente që i këtë shkru. Edhe së pëdisha më dhe njerëz ma tepër. Veq nësë ju ka pëlqyer video se gjithë mund lene një like. Nësë ju ka pëlqyer një dislike ose lene kejt. Subscribe në sarani. Rritë me alo ma shumë, kejtë bashkë. Edhe faleminderit shumë për 50,000 subscriber, faleminderit tipër, edhe... Si gjithmonë? Prejtë jo prejtë se dhe dishkaun e gjithë thomë. A, dhe zni zilën se harru. A, poni ma zilën mos harru njerë. Dhe zni zilën se... O shumë e rëndësishme se kene me qikë më shpesh video. Edhe video e radhës që ajo ljoja që jam ka du me bu. Që ajo shumë e fort që ato du me bu. Edhe shihemi së shpejti me video të reja. Edhe mos harroni. We love you.